Tashmë jemi rikthyer në studio për të ndalur në një bisedë të drejtë për drejtë në lidhje me Skype. Me mua është analisti Genc Burimi. Përshëndetje. Zoti Burimi, faleminderit që u bashkuat. Po, përshëndetje. Bisedës në Ora News. Dhe sigurisht ne do të flasim për aktualitetin që kemi parë pak në këto ditë në Shqipëri, por përpara se të kaloj qoftë sa i përket samitit apo vizitës së presidentit francez, doja të flisnim fillimisht me zhvillimet që na vijnë fakt aty në Francë, ajo se çfarë është parë konkretisht për alarmet për bombë sot në disa aeroporte të ndryshme të vendit, që pas sulmit terrorist disa ditë më parë në një shkollë, pra pikërisht në Francë. Sa shqetësuese është kjo situatë, rritja e këtij fenomeni, qoftë sulme fizike, qoftë alarmet falso për bomba pas tensioneve në Izrael. Sinqerisht, si kam parë sot lajmet, po i pse nga juve. Nuk e dije që pas ka patur, ku më thoni në çfarë qytetesh? Edhe njëherë nuk ju dëgjova. Si kuptove, çfarë qytetesh franceze ka patur alarme për bombë, pse ka çdo moment, çdo rast, po thatë në për aeroporte, këtë thatë në çfarë aeroporte? Po, për në aeroporte, në fakt 8 aeroporte të vendit, do duhet ndoshta për t'i parë edhe me emra konkretisht, por kanë qenë alarme false në Francë. Por ne flasim për fenomenin, duke pasur parasysh situatën që kemi në Izrael, sepse është Franca në alarm, sulmi që ndodhi në Belgjikë, sikundër edhe në Itali, një tjetër alarm fals pra me bombë. Po, e për tani për shof, po. Po, janë, po sigurisht, tek ne shqetimi math janë për shkollat, shqetësim ishte edhe ku ishte dje ndeshja në Shqipëri, në Shqipëri bësh ndeshja Shqipëri-Bulgari, në Francë bësh ndeshja Francë-Skoci dhe shqetësimi math i forcave të rendi që pikërisht stadiumi njështë vidalin, së do këthehen, është një shqetësim i vazhdueshëm. Franca, do dini që Franca sot, pra të që nuk e dinë, në teritorin e Bashkimit Evropian është vendi që ka dy bashkësit më të mëdha në Evropë, atë muslimane dhe atë hebrejnë. Këtu janë në Francë. Pra Franca është, si të thuash, në rreshtin e parë të pasojave në Evropë të konflikt në ndjenjen e mesme. Kur aty ka luftë, është në Francë që fillojnë përshërtimet. Në këto kontekst, po ashtu, është ka i delikatë, Macron, pas vizës qëtërore në Shqipëri të martën, ishte parashikuar pas një jave të bënde një vizë qëtërore në Suedi. Macron e anulloi. Pra është fatë për shqiptarët kërë në Shqipëri, por në Suedi e anulloi, sepse pikërisht dhe Suedia po ashtu, është viktim e kërcënimeve terroriste. Është thjesht një eksportim në Europë i luftës së shenjtë, pra luftës së shenjtë, gjihadi që quhet në arabisht, në Francë, po e po, sepse Franca dhe njërë ka një bashkësi të madhe muslimanësh, Franca e Charlie Hebdo, që pagoi një çmim shumë të rëndë ndaj terrorit islamist, dhe Suedia, po ashtu, sepse me djegën e Koranit. Pra, është një situatë që e kemi njohur në Francë, e po e njohim dhe do e njohim. Jeton me të situatë, du t'jesh i kujdesshëm, por në asnjë mënyrë që kjo të çojë në, si thua, në një lloj frike të pa irracionale. Dhe kjo na shqeton shok në Francë, sepse pas vrasjes së dy mësuesve, njëri para dy vitesh dhe tjetri tani para pak ditësh, të dy do të therrur nga islamist, të rinj, mosh, 20 vjeç, sondazhet japi që 50% e mësuesve në Francë tani preferojnë të auto-censurohen, është gjerën. Zotë thotë që kur vjen faqja ke libri historisë për luftë të rindin e mesme, të jenë më të ekulibruar, të jenë më të... Nuk e ti, më së thonë të mamë të shështuet në mësim, të fillojnë dhe të censurohen mendimin e tyre për gjëra historike, dhe është një fatkesi nëse vjen të pikë dhe në asnjë mënyrë nuk duhet i terrorit të marrë atë që kemi më të shtrenjtë në perëndim, që është liria fjalës e shprehjes dhe mendimit. Po. Dhe një pyetje tjetër, sa i përket ju e përmendët pak më herët, Franca pra ka rritur edhe gatishmërinë në vend, sa i përket sigurisë me mira forca, pra çfarë impakti jep kjo në shoqëri, në këndvështrimin tuaj? Çfarë impakti? Po. Është një impakt që jep shoqërisë siguri, që jep pikë ministrit të brendshëm, Darmanin,
i cili nëse bëhet kandidat për 2027, sepse Macroni është shmana di fundit dhe 3 vjetë është mbështet. Jo, në Francë pikërisht kjo e siguron dhe në të momente ku kemi ne quajmë Vichy Pirat, Vichy Pirat pra është planet terror. Dhe në të rast, forcët e sigurisë janë 100.000 në Francë, në kam pak, nuk mjaftojnë, vjetë të rast edhe ushtria që qakullon rrugëve dhe shikohet më gjithshumë mirë, shikohet më ushtri në aeroporte, në stacionet trenash, pranë shkollave, edhe është diçka që e siguron popullatën, është një popullat që po në Francë, që gjithmonë më shumë po devion djathas, nuk se djatha është diçka e keq e shëmtuar, por kuptimi që po devion drejt ekstremit të djath, drejt të penit, pra drejt solucioneve anti-emigracion. Dhe në të vipami kjo shihet në sytë mirë, Franca po ashtu ka rritur shumë, më bën në jeta private se shkoj shpesh në kufit të Francës me Italinë, qyteti quhet Mentone, italisht Menton, frëngjisht nga ana franceze dhe Ventimiglia nga ana italiane. Në atë pikë gjithë këta që vinë në Lampedusa, gjithë fatkeq që vinë nga Afrika në Lampedusa, vjetën me tren në Itali, vinë në kufin e Ventimiglia për të hyrë pastaj në Francë, të shkuar drejt Parisit, ose Gjermanisë dhe Anglisë, ka kalot la mashi. Dhe shoh një prani policore në kufi pra Italinë të jashtë zakonshme, sigur që një gjendje lufte. Sepse që është frika, është një frika dyfish, është frika parë, sigurisht, terroristit të moment, po para kësaj është frika e një ardhi në mas të refugjate në Francë, refugjat që Italia sot nuk arin do t'i përpalojnë, është si Greqia, është në tërshme. Po që është edhe një rrugë, le ta quajmë, e të gjithë klandestinëve në Europë. Po problemi është se po na bllokon Polonia, dhe prandaj zgjedhjet që bën në Poloni të vjetrën kanë rëndësi të madhe dhe shpresohet në Evropë, në Bruxelles që fitoj do partia koalicioni i Donald Tuskut, sepse pikërisht Polonia sot bllokon ndarjen me kuota të këtyre fatkeqëve që vinë në Itali dhe pastaj lëshohen rrugëve. Nëse këta imigrantë do të shpërndaheshin në mënyrë proporcionale në 27 vendet e Bashkimit Evropian, do ishte një zgjidhje më humane, po këtë zgjidhje e pengon Polonia dhe pandaj barra bie mbi Italinë dhe pastaj mbi Francën dhe pastaj këta njerëz që shkojnë në Angli, po në gjithë këto kilometra rrugë, imagjinoni nga Lampedusa deri në La Manche për të shkuar në Angli, janë gati 2500 kilometra. Po. As kanë as para, as gjë, janë s'kan as të lanë, as të hanë, as të. Do ne jemi në raste të thuash humane tepër të rënda. Sa e shtohet tani edhe frika e terrorizmit, kështu që këta imigrantë shikohen me dyshim se mos midis tyre fshihen edhe terroristë. Kështu që po bëhet një shoqëri domethënë shumë skeptike dhe shumë e vështirë. Qartë. Dhe për të vjuar bisedën, sigurisht unë doja të prekja patjetër vizitën e presidentit parë francez në fakt në vendin tonë, ditën e djeshme, si e keni parë dhe si e vlerësoni vizitën e Emmanuel Macron në këtë periudhë paktën në cilat ndodhet rajonin. Dhe sa i përket mesazheve për cilën do të flasim në vim. Po. Shikoni, një pikë ku Edi Rama nuk egzagjeroj, se të e shpesh egzagjeron, bën një humor që nuk është me vënd, po një pikë ku pa të drejtë, ishte një vizit historike. Në 100 vjetë, një shekull, marrëdhënies diplomatike Shqipëri-Francë, është hera parë, që një ishte president francez, vjen në vendin tonë si president, të Macroni ka ardhur dhe dhjetorin e kaluar në kuadrin e samitit të BE Ballkan Perëndimor, por si vizit qytetërore, pra si kryetar shteti, është hera parë. Do vetëm kjo, edhe pa patur mbrapa ndonjë rezultat fantastik në fushën ekonomike etj etj, kjo më vete është diçka e madhe për marrëdhënie paqe. Pastaj kjo shoqërohet edhe me kontrata dhe me shikoni, shpesh thuhet që Franca nuk shquhet për një paralizë fortë ekonomike në Shqipëri, por më shumë për vitesh ka qenë kështu marrëdhënie më tepër të fushës kulturore apo edukative, pra arsimore. Fakti është edhe Macroni e filloi vizitën me një gest shumë të madh kulturor, pra me dhënien e një çmimi të lartë francez shkrimtarit ton Ismael Kadare, por mos ta vitemi që Franca nuk është prapa mendeve të tjera në aspektin ekonomik. Franca sot, përse përket totalit të investimeve të huaj në Shqipëri, qëndron më lart se Gjermania dhe shumë më lart se SBA. Pak ka shumë janë rreth 425 milion investime euro franceze gjatë gjithë kohës, pra që nga tradicioni në Shqipëri, janë rreth 300 milion investime gjermane dhe 200 milion amerikane. Që është një vend që zëvendin i kitakon,
Por, Francë, Gjermani, mos harroni që në këto vende patronati ka dyshime për sa i përket aftësisë së Shqipërisë të pres investime të huaja për shkak të kuadrit ligjor, toka për shkak pronësia, për shkak po ashtu të reputacionit, një vend që vazhdon dhe është në listën ngritë të pasimit parave, për shkak të klasifikimit në listën Doing Business ku Shqipëria ke vendit 98 nuk është një vend i admirueshëm dhe për shkak po ashtu se Shqipëria është një treg i vogël. Pra Shqipëria po ashtu dhe vendet tona fqinje, të vetmi shansi mund ken është që të bëhen si thua vende ku të prodhohet për tregjit perëndimore, por jo prodhime me si thua low cost, jo prodhime, në prodhime në fushën e fasoneve, por prodhime siç e bëri Gjermania për shembull kur hyri Polonia, Hungaria, Slovakia, Hungaria, a që quhet mitën Europa, Europa qendrore, që hyri në BE, ekonomia gjermane e përdori këtë për të delokalizuar prodhimin e makinave të shtrenjta, BMW, Audi në këto vende, që pastaj shiteshin në Gjermani dhe në Evropë. Kjo mund, këtë gjë mund ta bëj Shqipëria, këtë gjë mund ta bëj Ballkani Perëndimor. Pra të presë investime, por me dy kushte. E para që të kemi akses të lirë në tregun evropian, sot nuk e kemi akoma, se do të avancojmë këtë integrimi, dhe dyta po ashtu, që të kemi kushte që japin investim tek investimet e huaja, por ku shoh për shembull një ndërmarrje gjermane, që kishte në menaxhim një terminal në portin e Rusit dhe hyri në konflikt me qeverinë shqiptare dhe po shkon çështën arbitrazh sepse qeveria shqiptare nuk zbatoi pikërisht kontratën sepse tani porti i Rusit do shkatërrohet dhe do i lihet vendi Dubajit. Të gjëra smerën me lehtësi këtu në Perëndim friksohen dhe kjo mund t'i frenojë të huajt investimet. Po, dhe pikërisht, meqense ne gjendrojmë tek investimet edhe të paktën për paketën që u bë me dije nga samiti i Berlinit, për cilën unë do doja edhe në vijim të diskutonim për këtë samit, sa i përket paketës 6 miliard euro pra për Ballkanin, ata thanë se duhen reforma. A vjen kjo ndoshta si mosbesim nga ana e BE-s sa i përket qeverive ballkanike, duhet përfshirë kështu edhe Shqipërinë? Mos besimi jo, janë detyruar dhe japin. Kupton edhe njëherë. Jo, kur ato thonë që duhen reforma, pra është një paketë që do të jepet, por duhen reforma. Ku konsistojnë këto reforma? Po kjo është një çështje, sepse ke dy lloje reformash. Ke reforma duke përfshirë kriteret e Kopenhagut, që janë reforma ekonomike, sociale, plus demokratike, dhe njësa reformat e kuadrit Kopenhagut dhe ekonomike të janë të plota, atëre e vëndi hynë në bëhe. So për shumë, nëse Zica i nështrohesh skrinit, pra vetingut të reformave, sot Zica s'ka nevojt pres, mund të hytë në bëhe. Në Shqipëri, në mëndë Balkanit, jemi ende largë, po dhe po të ishim afër, nga ana demokratike, ka shumë punë për të bërë, duhet kohë që të jetë imazhi në Shqipëri se një vendit të korruptuar. Atëherë, me qenë se sot një pjesë e europianëve duan të përshpejtojnë integrimin, sepse është pashtu dhe lufta në Ukrajinë, është Rusia, etj. Etj. Shumë bukur. Por një pjesë europianëve, si Franca, janë më të rezervuar, se të thënë, integrim pa fillim, do të shkaktojë një krizë në Evropë, sepse sot, me 27 vende anëtare, është e vështirë të marrësh vendim me votë unanime, imagjinoni nëse me 36 vende anëtare është dhe më vështirë akoma, po të futet edhe Ukraina, Moldavia dhe Gjeorgjia. Atëre, midis rrymës që do një integrim të shpejtë në Evropë, si Charles Michel që thotë që 2030, dhe rrymës Francës dhe Gjermania me Francën është, që thonë që duhet të pak, atëre ka një rrymë të mesme, të që thotë Macroni, dhe Gjermania dhe Ola Scholz do i bashkohet, është që mos i bëjmë integrim të plotë të vendeve, sepse nga ana demokratike nuk do arrihet, kaq shpejt, por mund të kërkojmë reforma ekonomike dhe të u japim para. Pra, si thua, në një farë mënyrë të blejmë heshtjen e këtyre vendeve me para. Dhe kjo funksionoi. Për shembull, në konferencën e Shqipërisë me Macronin, je pa që pyetje që bë Ramës kur do hym, Rama u nxe, sa foli diku dishë Macroni vet, sa s'ka rëndësi data. Po. Kjo fshihet mbrapa. Por ama kujdesi për shqiptarët, sepse kjo mban një kurs. Sepse integrimi plot ty të nështron dhe krej reforma demokratike. Dhe duhet pasur. Kurse integrimi në lloj tregu nuk është kaq e fortë. Shikoni Kinën. Kina me neve është në treg përbashkët me europianët. Kina nuk është demokraci. Dhe mua kjo s'pëlqen. Po, do doja që shqiptarët, që ballkanësit të kërkonin një datë, të punonin për një datë për integrim. Zotë Rama thotë nuk na duhet një datë, po a mendoni se do ta kemi, kur mendoni se mund ta ketë një datë Shqipëria, nëse ne i shohim do të thotë se 2030,
Por çfarë tengo Shqipërinë të ishte gati 12-10-ën. Se kuptoj? Zoti Rama ka në pushtet ka 10-10%. Dhe shtatë, pse Shqipëria në 7-7 vite që vinë, mos ishte gati? Përse? Përse? Çfarë tengo? Apo duhet punë shumë, imagjinoni akoma në Shqipëri vjen zgjedhje? Kur do vjen prapë 2025 në shtesë, akoma s'bëhet reforma, që do kemi prapë 2025 në probleme. Do kemi prapë 2025 në probleme. Pastaj 2030-ta, 2030-ta përkon dhe me një vit që Zoti Rama ka thënë vetë për të qëndruar ndoshta në pushtet. Dhe këto europianët janë dakord, kujtoni se kanë lexuar raportin e ODIR ose OBS. Don e shohim fare mi që këto bënde tona dhe Ukraina nesër për luftë. Nuk ka ende të gatshme të hynë në Evropë. Imagjinoni Serbia të hynë në Evropë me një Vučević, s'flas nga ana nacionaliste, s'flas për Kosovën, po Vučević thjesht, Vučići thjesht si president është autokrat. Një pozitë komplet të nështruar, media të nështruara. Dhe pastaj këta europianë sikur vjen një rrugë të mesme tani. Që thonë, "Okej, okay, shikoj, po mbyllim syt, po bëjmë gjysmë integrim, vetëm ekonomik." Po mos pëlqen sepse do ta pëlqej neve sepse dy ditë janë fillim Scholzi me von der Leyen dhe pas e të nesmen Macroni, a e vutre, as edhe një vërejtje, as edhe një fjalë për demokracinë në Shqipëri. Që është habiqme. A mendoni se është diskutuar ndoshta një gjë e tillë, paktën në mbledhjet që nuk janë bërë ditura për media, se ne flasim për ato se çfarë u pa në deklaratat e tyre përballë medias në këtë summit. Po Evropa s'ka nevojë të diskutojë me media. Polonia ka 2-3 vite që po shket nga rruga demokratike. Europianët se kanë fare për kompleks, ja thonë, në sy Polonisë, apo jo? Po i thonë që ti, jo ja thonë në sy, po e penalizoj Polonin, duke i bëkuar fondë strukturore e Polonisë, sepse po shkrit në rrugën demokratike. Okay. Evropa se kanë kompleks. Dhe në fakt, sa i përket... Me neve nuk e thonë, dhe duhet kërkuar kjo. Ju nuk pat asë një sekundar në samit, nuk pat opozitë në samit. Nuk pat asë një pankartë në samit, jashtë rrugë, asgjë. Si ku bësh samit në Turqi. Europianë, mos i bëri pullovej. E shohi fare mirë që Rama, si thotë një artikull i Gazetës Francës, Rama është i mirë me europianët, me perëndimorët, është për Europian, për Amerikanë, por ama në vendin e tij është udhëheqës me dorë të hekurt. Po nëse kjo, thotë Europian, shikoj, kështu është, opozitë ska. Dhe Europa në një mënyrë, po dhe po mbyll syt. Edhe mendon, atëherë ti integrojmë jo me anë të politikës, jo me anë demokracisë, por ti integrojmë me anë ekonomisë. Në të rast, në fiksim datë. Kjo për luet. Dhe kjo nuk është gjë e mirë për ne. Dhe në fakt, në mesajet që ne pam nga BE-ja, ashtu si kundër edhe nga presidenti francez, në doja të ndalesha pak pikërisht në paralajmërimin që Zoti Macron bëri në fakt kundrejt Kosovës, kundrejt Prishtinës, sa i përket vizave dhe liberalizimit vizave, duke lënë të hapur mundësinë e saj, por duke bërë më shumë presion. Çfarë do të thotë kjo për Kosovën? Si e keni lexuar? Shikoni, duhet të thënë se selezën është nuk shumë në media Shqipëri, as në Kosovë. Nuk është hera e parë. Shikoni në datën 5 shtator, fill pas shumë e bëderës, Macron tha të njëjtën gjë, Por futi edhe Gjermaninë dhe tha që ne dhe mua, unë dhe Gjermania, Franca dhe Gjermania do të bllokojmë vizat nëse nuk ka përparim pikërisht në dosjen e dialogut me Serbinë. Dallimi është në atë kohë Gjermania, Ministri i Jashtëm gjermane u prononcua tha Franca flas për vete, ne problemin ton është votuar në prill 2023 liberalizimi vizave, shkive nuk i kthejmë në bapë qësaj, Gjermania është për një janar për fillimin e kësaj procedurë. Që i sarade, Macroni tha të gjithë e gjithë, por pa vënë Gjermanin e tha e mërë të Francës. Pra, është një presion që bërë Franca. Edhe nuk besoj dhe s'ka mundësin që të shkoj në një ekzekutiv të këti presionin. Qarë do të thoshe për Kosovën nëse do të ndodhë të kësë skenar? Qarë do të për Kosovën? Çfarë do të ndodhte me Kosovën, për Kosovën, nëse ndodhte ky skenar, pra nuk do të ndodhte ky skenar. Nuk do ta besoj, nuk do të ndodhte. Për mua është presion, nuk do të ndodhte ky skenar. Pastaj që s'ndodh, çfarë do të ndodhte? Do ndodhte që do bllokohen, do të vazhdojnë siç ishin 10 vjet, nuk do të sojnë këtu në Evropë pa vizë. Kjo do ndodhte. Por për mua s'ndodh. Është thjesht presion, ose u ta themi shqip, është bluff. Bluff që të shtyhet Prishtina zyrtare për të avancuar, por që është një bllok që po krijon një lloj kundraefekti. Sepse në shtator kur e bëri Macroni Franca për pak të kërcënim, mund të kishte hajde të them një lloj arsye, po shumë e pak tani, sepse një shtator ndodhi
ndodhi terrorizmi në vetë Kosovës. Së mund t'i bësh ti sot Kosovës këtë kërcenim, pa i bërë asnjë kërcenim Serbisë. Megjithatë, edhe presidenti francez foli sa i përket sulmit, duke thënë se Beogradi pra duhet mbaj përgjegjësi, dhe të paktën edhe nga liderët e BE-s është dënuar dhe është kërkuar që të ketë hetim të plot, duke folur më pas për sankcione, sepse shpesh është pyetur dhe nga gazetarët nëse Serbia mund të ketë sankcione, por pa pasur një hetim të thellë, një gjë që ndoshta nuk do të ndodhë. Po e kuptoni që diplomatikisht këta po e falin Serbin. Sepse edhe një herë Macroni thot në Tiranë, për të thënë shumë shpejt, shumë thjeshtë, do ketë tha të dy balet bëjnë përgjegjësi, nëse Serbia tha nuk njeh ato që ndodhi në Republikën e Kosovës, dhe nëse Kosova nuk bën asocion, për të thënë shumë shpejt. Në këtë rast, për Kosovën rivjen vizat, për Serbinë s'ka asgjë. Por ama, ajo që kohë Serbisë, Serbia e ka plotësuar, Vučić e tha, e tha ka Kina. Unë s'ka si problem, unë e njoh, tha, faktin saj, që ajo që ndodhi në në Bjansk, ku si qytet e vendit, në vetë Kosovës, pra, ishte një akt i padrejt, që i mori jetën, një akt kriminal që i mori jetën policisë shqiptarë. Ai dhe problemi nuk është. Çfarë bën Franca? Tjetër një problemi është, po s'është pa i Francës, s'është pa i Gjermanisë dhe Amerikës. Po, ne po flasim ndoshta konkretisht me qenë se përmendëm zotin Macron, por edhe për shtetet e tjera. Çfarë bën ti të njëanshëm kur e din fare mirë një tres të pretenduar që u prit nga kurri 24 shtator? Ja të kuptoni, të kuptoni. Ai kuptohet kur ran, po ndritem. Para një muaji ran copa dronesh ruse në territorin rumun, në kufime Ukrainën. Nuk e bani më të dalë? Edhe, Rumania e më hojë. S'ka rënë kene, tha. Gjithë e pa, një Rumania. Sepse, po ta pranonte që ka rënë keneve, mund qonte në një përshjellim, pra në thirrjen e nenit 5 të NATO-s, edhe tjera tjera. Dhe bërë preferoj, s'ka ndodhur gjë. Kështu dhe Europianët. Imaginoni që të thonë që atë sulm terroriste organizoi Serbia. Qo dhe përshë mrapa? Si të marrë sankcione? Ti e shefare mirë që pikrisht që fse Franca blokon ndjekimin e Shqipërisë dhe Ballkanit, është sepse pikrisht kjo Europë sot nuk mund bëjë asgjë pa vot unanime. Sankcionet ta blokon Hungaria. Megjithatë, sa i përket... Dhe që kredibilizosh, atë të gjithë ta janë një markë, Francë, Gjermani dhe SBA janë në një balet hipokritësh me Serbin, sepse nuk dinë se veprojnë. Dhe sot thënë, duam hetim. Po çfarë do të ndryshë hetimi? Plus hetimi ta bëj jetë se vjen hetim. Shtalli. Pra asgjë s'do ndodhi. Do pritet samiti bëj Ballkan Perëndimor i jetorit. Asgjë s'do i ndodh Serbis. Edhe kjo është një propagandë Parlamentit Evropian. Kush e pyet Parlamentin Evropian? Nuk ka pikë blerë në demokracitë tona. Pikë blerë. Blerë ka vetëm Këshilli Evropian. Fatkeqësisht Parlamenti Evropian nuk ka asnjë blerë. Nëse reformohet Evropa, po. Por nuk ka asë një blerë imponuese. Parlamenti Kombëtar, po ja Europian. Ata që vendosin janë shefat e shtetëve qeverive. Ai Parlamenti Europian që pasi është shumë gëshmë. Në të pikë pamje, në këtë prisja nga Rama, që Rama pikërisht të të shpjegon të Europianëve, dhe për një morëve, jo vetë Francës, që po kryoni në Balkan një ndjenjë padrejtësie të fortë tek shqiptarët. A mendoni se nuk është thënë taktën në ato takimet jo për mediat? Një gjë e tillë nga zoti Rama? Rama nuk e përmend. Rama e thotë, gjithë edhe Rama dhe afërti, dhe i kam në për debatë ata që punojnë me Ramën, kanë një diskurs. Kështu është, por ne preferojmë të bindemi, të bindemi europianëve, të bindemi perëndimorëve. Edhe unë i them, po ju preferoni të, por nëse një ditë perëndimorët marrin vendime që nuk janë në favorin tonë, për shembull, Trumpi kur mori kishte planin e ndarjes Kosovës. Çfarë do bëni ju? Do shoni ndihmi? Dhe kjo pra është thua se ajo diferenca e madhe midis shqiptarëve dhe tjerëve. Se ne shqiptarët gjithmonë themi, thuajt ne bëjmë, që në kohën e Prinzvitit. Po. Kurse vetë të qinje jo. Dhe një pyetje. Imagjinoj Greqia thoshte, do të vetë të më kërcënoj, unë jam NATO. Më mbron Amerika. Jo, Turqia, Greqia ka investuar 400 miliard euro armatime. Si gjithë ka matim në që si në NATO? Vetëm në shqiptarët mendojmë që do në mërë NATO.
Pra nuk patëm edhe një software në kokë të ri, të të shojmë gjërë ndryshe, të shojmë që një moment përbalë nuk kemi një mal të pak apërcyshëm si Serbia, Serbia e kërcënon, Serbia e matosët, Serbia me më përshë 7 milion banor, po dhe në shqiptarat mund të armatosimi, fuqizohemi, kemi ekonomit fort. Kjo pa, po kjo kërën edhe njerë një bashkëpunim e dysë ty krave të Shqiponjës, edhe në përqinë të janë. Sot e mindarë, sot i arna ka bërë përzjedhje, të ndjekë përëndimi, mirëpën. Por ka e moment që disa gjira mund t'i zgjidhin vetë shqiptarët. Përëndimi nuk e zgjidhi Bosnjën. Përëndimi e qëroj Bosnjën, që qëroj Kosovën. Por përëndimi e ka lësot Bosnjën në një ditë të qametit, një të halit. Një vënd që nuk mund të retohet sot. Prandaj dhe Rama sot do të pyto që të ketë nga alternatës në Shqipëri. Ose alternancë në Kosovë, ku në Kosovë do këtë një si Rama, që të sot do bëjmë si shonë të petuajt. Por sot në Kosovë ke një personaj, Albi Kurti, që ka vendosur të të gjoj vetën e ti dhe patën e ti. Sepse në një farë mënyrë, nëse populli Kosovar nuk e do Kurtin, ose presidentin e ti, mund të heqin e votë. Qartë. Zoti Burimi, unë do doja të shkëputeshim për publicitet për të bërë të një pyetje të fundit dhe rikthehemi sërish. Publicitet e rikthehemi. Jemi rikthyer sërish në studi për të vijuar bisedën me analistin Genc Burimi. Jemi sërish së bashku, zoti Burimi, dhe ju në fakt ishit duke folur pikërisht për kryeministrin Albin Kurti dhe qasjen e tij politike pa diskutim, por edhe në summit. Si e pat ju edhe qëndrimin e zotit Kurti, deklaratat që u bën sa i përket edhe Shqipërisë? A ishte qasja e duhur e këtij summiti ndaj Kosovës, a ishte e pritshme të paktën një gjë e tillë që të ndodhte atë ditë? Është duhet të pranuar që Kurti, që kur është në krye të qeverisë së Kosovës, ka një qëndrim koherent, është shumë koherent. Duhet të pasojmë koherent. Rama nuk është kështu. Rama një ishte për Europën e Ballkanit për shembull, tani është për Rama shpesh ndryshon ideologji sepse ai vetë nuk ka ideologji, ai ndjek çfarë thonë kombëtarët. Ku vetë kombëtarët për çfarë? Tek Rama reflektohet për çfarë në kombëtarëve. Kurse Kurti ka si bosht vendin e tij, edhe këtë ka koherencë. Kështu që Kurti erdhi në summit, para serbe e neglizhoi, Vučić preferoi të shkojë në Kinë për të takuar Putinin, erdhi në summit, dëgjoi, asistoi, sepse ai ka drejt marri financimet që parashikohen në procesin Berlinit, që kështë për të thënë, e tha në Shqip, e tha gazetarëve, u përgjigj pas një tabu të gjitha pyetjeve, ishte qëndrimi perfekt si pas opinionit tim. Dhe një pyetje të fundit që në fakt do doja t'ju a bëja edhe më herët, sa i përket summitit të iniciuar nga kancelarja Angela Merkel në ditin 2014, çfarë ka arritur, apo duhet kishte arritur të paktën ndër këto vite, dhe a ka qenë Open Balkan që e ka dëmtuar këtë summit, apo ky fundit ndoshta e përmbysi një gjë të tillë duke parë edhe këtë vit të paktën organizimin e tij? Shikoni, ky summit kishte ambicie të kufizuar dhe mitë të kufizuara, ky summit, ky proces. Ishte një ide gjermane, nuk mendua që kjo ide do bësh çdo vit, pra çdo vit duhet që këti summiti të gjejë një vend ku të mbidhesh, të gjejësh edhe një qëllim, sepse 2 muaj pas summitit të Ballkanit Perëndimor, të faltë për si Berlinit, ndodhë në Bruxelles, do bëhet summiti i Ballkanit Perëndimor. Pra, të në përjo, janë, si thuash, bërda një viti, bërda një viti, një fejes, një martes. Dhe nuk ka vlerë ky proces i Berlinit. Këto vendime do merren në dhjetor. Është samiti bëj Ballkan Perëndimor që vendos. Procesi i Berlinit nuk ka asnjë lloj vlere, asnjë lloj vlere përveç se nëse kontribuonte si ndërmjetit që në këto vende të Ballkanit Perëndimor midis tyre mos kishte sherrë. Edhe në të pipamje, ky samit ka dështuar sepse edicioni i vitit 2023 i procesit Berlinit është më pak rezultativ se edicioni 2022. Për gjatë një viti, keni pra një viti s'kishit sulmin terrorist të Serbisë në Kosovë, pra sot Vučić mungon. Pra një viti nuk kishe dosjen Beleri, keni prishjen të Greqisë me Shqipërinë,
Dhe para një viti, nuk ishte këtë sherë të trupshëm dhe kaq të dukshëm midis Tiranës dhe Prishtinës, ku shkoi me anullimin e vitave qeveritare, siç kemi këtë vit. Pra është ky samit i Berlinit. Kuvçeski ishte parashikuar pikërisht të sheshonte. Sot, unë blodhë në Tiranë, në një grup, në një grumbull gërmavash. Balkani është gërmavë, së përndimor. Me të kjo thash. Pra, kur tensioni Kosovë, Prishtinë, Beograd ka qenë kaq i lartë, kur tensioni Prishtinë, Tiranë ka qenë kaq i lartë, kur tensioni Tiranë, Athinë ka qenë kaq i lartë. Me kaq, çfarë ti thua që isë mitin? Pra, për mua është në dështim. Për kundësi, për Tiranë, po, është një show, vinë në Tiranë, delegacionet, tregon imazh, është gjë mirë. Po nga ana praktike, nuk sjell asgjë praktike, të presim samitin e madh, festën e madhe, konferencën e madhe, 27-të, bashkë me Ballkan Perëndimor, në muaj dhjetor, po aty çfarë të presësh? Aty pritet do dalë një raporti që komandua nga Franca dhe Gjermania, raporti ekspertëve franco-gjerman për zgjerimin e Ballkanit, dhe ky raport dihen rezultatet, propozon që mos ketë zgjerim të Evropës përpara fillimit. Qartë, zoti Borini, unë ju falenderoj për kohën, ishte kënaqësi gjithmonë për këtë bisedë së bashku. Po ashtu.